ja bazë, si ka mundësi që grupi negociator të futet në negociata pa përcaktimin e vijës bazë? Dhe vija bazë duhet ishte përcaktuar. Të gjitha termat e tjera që kanë të bëjnë me ishujt, që kanë të bëjnë me barketën, e tjera, më më vjenë shumë keqë, po trajtimin që u bëri miku im është një trajtim i cili të habit. Këthejemi të rast të ri, kolonel, sepse do shkojmë në negociata. Qfar duhet t'ju marim ne grekve? Më ndemoni, lutem që ta shpre dhe në fund. Në tavolinën diplomatike ulen dy ekipe. Këto dy ekipe nuk mere me aluiznin. Këto dy ekipe mere me ndarjen e integritetit toksor dhe një vëndi. Pra mere me probleme që kanë bëjmë në hapsira. Është një loj një luft që bëhet me disë dy ekipeve. Si ka mundësi ta nëndërsojmë? Si e kemi ekipin, e kemi të...